Këto ishin të gjitha ngjarjet e javës, ndërsa tani mirëpres në studio për të nisur në pjesën e parë të emisionit kjo javë zonjën Mimi Kodheli. Zonja Kodheli, përshëndetje, mirë se erdhët në studio. Mirë se u gjej, faleminderit për ftesën. Unë i përmenda edhe pak më parë pozicionet në cilat ju jeni, janë në disa në fakt dhe me shumë rëndësi dhe do t'i prekim në bisedën tonë të shpalosura në pyetje. Por do doja dhe nisja me atë çka është me fundit, e quajtur si lëvizja e mazhorancës apo e Ramës. Mazhoranca ka miratuar me 74 vota pro ngritjen e komisionit të posaçëm antikorrupsion. Në rezolutë, Zonja Kodheli theksohet se nuk do të preket reforma në drejtësi, por a do të ketë ky komision të drejtë hartoj ligje që mund të ndikojë në të gjithë sistemin e drejtësisë? Kjo është një pyetje që shtrohet dhe që unë duhet t'ua bëj ju. Do t'ju them të drejtën, kur flasim për reforma, nuk flasim ngushtësisht për reformën. Duhet të flasim gjërësisht për reformën. Dhe një reformë prek dhe cek shumë aktor dhe faktor. Që do të thotë që në qoftë që ne ja kemi varu këmborët, le të themi, disa institucioneve, disa strukturave që janë në mënyrë të spikatur tashmë në jetën shoqërore politike të vendit, përgjegjësit kryesor për zbatimin e kësaj reforme. Kjo nuk do të thotë që ne duhet jemi inert institucionet e tjera. Madje përkundrazi, nëse ka një institucion kushtetues që është një rëndësie të veçantë, siç është parlamenti, që është institucioni më i rëndësishëm në vend, në mënyrë absolute inertësia e këtij institucioni do të ishte shumë i dëmshëm. Kështu që thënë kjo, unë besoj që Partia Socialiste, edhe në mënyrë të veçantë lideri i saj, Edi Rama, janë disa hapa për para, kur vjen fjala për, le të themi, për rigjallërimin e asaj që ne me duart tona kemi gatuar. Sepse ne kemi qenë protagonistët e realizimit të reformës të drejtësi. E kemi thënë që në fillim të herës që ne e dim ose e prezumonim se çfarë do të ishin le të themi pasojat e kësaj reforme. Por aso kohë, dhe kemi menduar drejt besoj, se dhe faktet në faktet tregojnë këtë, kemi qenë të bindur që jo vetëm që reforma ishte paksa e vonuar, por në momentin që e filluam, dhe fillimi mirë është gjithmonë gjysma e punës, duhet vazhdonte të zgjerohej dhe të thellohej. Dhe zgjerimi dhe thellimi nuk ka të bëjë vetëm me numrin e dosjeve që janë në tryezat e SPAK-ut apo në tryezat e BKH-s apo në tryezat edhe dollapet e një e strukturave të tjera. Ka të bëjë pikërisht edhe me një proces dialektik, siç në fakt ne me cilin ne i përgjigjemi me të njëjtën monedh, siç është zhvillimi, i përgjigjemi me këtë komision dhe me këtë iniciativë parlamentare që vjen që praktikisht është miratuar nga parlamenti këtë herë. Por, me gjitha të zonja Kodheli, detajet e kësaj rezolute mbeten enigmë dhe shumë kush mund të quaj ndoshta edhe një proces vetë pastrimi dhe me të drejt mund të pyesi nëse synohet korrigjimi apo kontrollimi i drejtësisë. Shiko, kjo është një gjë që do shikohet në vazhdim. Politika shpeshherë abuzon. Nga njëra anë e politikës abuzohet me faktin që është kontroll i procesit apo i strukturave, nga ana tjetër ke një anë të politikës që thotë në fakt ky është një vetpastrim, po jo vetëm i qeverisë dhe i një pjesë të parlamentit, është një katarsis i gjithë shoqërisë, sepse është gjithë shoqëria e involvuar, e molepsur, e prekur, dhe që duhet pastruar e tëra, qoftë nga njëra anë e politikës, qoftë nga ana tjetër, po qoftë nga njëra anë e shoqërisë, qoftë nga ana tjetër e shoqërisë. Kështu që këto të lëm kohës, ne garantojmë që synimi dhe qëllimi jon është absolutisht fisnik dhe është absolutisht momentin e dur dhe do të vazhdojmë në këtë, le të themi në këtë ndriçim që ne kemi, sepse në gjykimin ton, në ka një gjë që i pengon proceset integruese të Shqipërisë, është pikërisht korrupsioni. Ndaj thellimi dhe zgjerimi i reformës, duke involvuar gjithmonë dhe më tepër parlamentin, është një detyrë mbi detyrat. Nëse duam që në 20-30-ën flamurin ta valvisë.